Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Partia më e madhe në pushtet, Maqedonisë së Veriut, i bën njëherë thirrje opozitës të mbështesë ndryshimet kushtetuese. Thirrja ndaj kreut të vëmërohet DPM-së është të bëjë diçka të dobishme për shtetin. Mickoski tani ka një mundësi të rrallë për të bërë diçka të mirë dhe të dobishme për shtetin dhe për të gjithë qytetarët. Pas pranimit të amendamenteve kushtetuese, Mickoski duhet të caktojë një ekip për vazhdimin e bisedimeve dhe së bashku të marrim vendimin për vazhdimin e rrugës europiane, theksohet në kumtesën e LSDM-së. Teksa opozita Maqedonas e rikonfirmon vullnetin e saj kundër ndryshimeve kushtetuese nga Bullgaria shpërsojnë tonet ndaj klasës politike në Shkup. Kryetaria e partijës bulgare BSP dhe ish-ministrja Kornelia Ninova thotë se Maqedonia e Veriut ende nuk e meriton të jetë antare e Bashkimit Evropian. Gjua e urrejtjes, agresionit dhe qëndrimi agresiv ndaj Bullgarisë dhe ndaj njerëzve me vetëdije bulgare tregon se ata nuk janë gati për këtë, theksoi kryetaria e kësaj force politike. Pak ditë më parë, partia sa e propozoi të votojë një projekt deklarat në Asamblen Kombëtare Bullgare në lidhje me, si që thonë ata, narrativën anti-bullgare në Maqedoni. Rajoni. Forcat e KFOR-it në Kosovë vendosin kufizime në komunat në veri të vendit. Barikada janë vendosur në hyrjet e Leposavicit në zonën e quajtur Notting Hill. Policia e Kosovës mohoi raportimet se njësia speciale nuk është lejuar nga KFOR-i të shkojnë në Leposavic. Zëdhënësi i policisë Kosovës, Baki Kelani, ka thënë se të gjitha njësit policore janë duke kryer detyrat e tyre në teren. Dhe një natë më parë nuk kanë munguar shpërthimet. Ato janë dëgjuar në zonën e Zveçanit. Nuk është raportuar as për të lënduar dhe as për dëme materiale. Lidhur me rastin, janë angazhuar njësit kompetente policore për procedurat të mëtejshme hetimore, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. Qeveria e Kosovës premton shtimin e projekteve të zbatimit të masave të eficiencës energjisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë inaugurimit të investimeve në sallën e sporteve Bill Clinton e Ferizaj, tha se qeveria ka ndërmarrë një mori projektesh të orientuara në rritjen e eficiencës energjisë që kapin shifrën prej 30 milionë eurosh. E që kanë qenë të fokusuara kryesisht në sektorin publik. Vetëm nga fondi për eficiencë energjisë gjatë këtyre 2 viteve, vlera e investimeve i ka tejkaluar 12 milionë euro. Dhe përfshin 90 projekte në 22 komune. Prej tyre, më shumë se gjysma kanë përfunduar dhe të tjerat pritet përfundojnë këtë vit me një kursim të pritur prej 65% apo mbi 21 gigawatt orë në vit energji. Si pas ti, deri më sot, rreth 10.000 qytetarë kanë përfituar nga programi i pari masave të eficiencës energjisë në këtë sektor e që përfshin investime në vlerën 6 milion euro. Ndërsa vlera e 90 investimeve të tilla të realizuara në 22 komuna ka tejkaluar shifrën prej 12 milionë eurosh nga fondi për eficiencë të energjisë, me një kursim të pritur prej 65% apo mbi 21 gigavator në vit. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Publikohet 17 minuta pas fillimit testi i fundit i provimit të maturës shtetërore në Shqipëri. Edhe ky test nuk arriti të shmangë dekonspirimit. Pavarësisht publikimeve të vazhdueshme të provimeve gjatë kohës së zhvillimit të tyre nga Ministri i Arsimit e Diskushi, është thënë se nuk është cënuar besueshmëria e provimit dhe se synimi i publikimeve është vetëm për qëllime politike. Mbi 30.000 maturantë që prej orës 10 i nështrohen testit të lëndës me zgjedhje, ditën e diel, u shpallën rezultatet e maturantëve në provim në gjuhën shqipe dhe letërsi. Kalueshmëria është 98.38% dhe me notën 10 janë vlerësuar rreth 5.73% e maturantëve. Bota. Izraeli është i prerë ndaj aliatëve amerikanë se çdo marrëveshje për programin bërthamor të Iranit është e papranueshme. Apeli vjen nga kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu. We are determined to prevent Iran from developing nuclear weapons. Our strong opposition to return. Ne jemi të vendosur të parandalojmë Iranin të zhvillojë armë bërthamore. Kundërshtimi ynë i fuqishëm ndaj kthimit në marrëveshjen origjinale bërthamore kontriboi në vendimin amerikan për të mos e bërë këtë. Ne ua kemi bërë të qartë dhe miqve tan amerikan se marrëveshjet më të kufizuara janë gjithashtu të papranueshme për ne. Në çdo rast, ashtu siç ua kemi sqaruar atyre dhe botës, do ta ritheksoj edhe këtu. Ne do të bëjmë gjithçka që duhet për të mbrojtur veten me forcat tona kundër çdo kërcënimi. Benjamin Netanyahu e dha këtë deklaratë gjatë një vizite në fabrikën e industrisë ajrore të Izraelit pranë aeroportit Ben Gurion, ku tha se ishte shumë i befasuar nga kapacitetet të mbrojtëse dhe sulmuese që po zhvillojmë. Apeli vjen në një kohë kur mediat izraelite raportojnë për një marrëveshje mes Washingtonit dhe Teheranit për frenimin e programit bërthamor të Iranit në këmbim të lehtësimit të disa sanksioneve, ndërsa vetë Shebaja ka mohuar publikisht çdo marrëveshje të tillë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.